Me nisjen e sinusoverës filloi dhe plazhi. Ministria e Turizmit dhe pushtetet vendore bregdetare këtë sezon premtojnë masa dhe kushte më të mira për pushuesit. Gjatë inspektimit të plazhit të Durrësit, Ministria e Turizmit e Glentina Gjermeni siguroi pushuesit për standarde më të mira. Pas tërti, respektimin e hapësirave për plazhet publike, si dhe vendosjen e një numri telefoni për çdo ankesë gjatë pushimeve në bregdet. Duam që vërtet këtë sezon turistik, turistët vendas apo të huajt kanë kushte më të mira, më të shëndetshme, siguri më të lartë edhe shërbim më të mirë në stacionet e plazhit. Shumë shpejt do të kemi një numër telefoni tek i cili të gjithë pushuesit për problematikat e sezonit turistik do të na bëjnë me dije dhe ne do të marrim masa si ministri. Kreu i Bashkisë së Durrësit Van Gjush Daku deklaroi se institucioni që ai drejton po vion marrjen e masave për një sezon më të mirë turistik. Ne jemi totalisht angazhuar për t'i dhënë atyre shërbime të mira, për të patur një sezon turistik suksesshëm për gjithë vizitorët që do të vinë këtë vit në Durrës dhe do ta ndjekim në dinamikë të përditshme nëpërmjet drejtorive tonë, policisë bashkiake, inspektoriateve ndryshme. Inspektimi i Ministrisë së Turizmit do të shtrihet në të gjitha zonat bregdetare të vendit, ndërsa do të shqyrtojë çdo shqetësim të pushuesve në plazhet tona.